Jeni të shumtë, ndërkohë që unë jam vetëm. Por jam gati t'ju sfidoj, sepse nuk kam frikë nga Barok Ulfs. E si mundet ta zbulosh se kush jemi? E di mirë që anëtarët e grupit tuaj e ruajnë anonimatin dhe përdorin emra të koduar. Askush nga ju nuk e di se ku është shefi juaj apo cili është identiteti i tij. Jeni kriminelë që zbatojnë urdhra pa e diskutuar. Ha, jeni të habitur apo jo? Mblidhe mendjen. Ai që zbulon sekretin tonë nuk mund të jetojë. Kapeni! Jo, u zhduk në hiç. Më ngriti nervat, ma hiqni qafe! Kam një pyetje. A nuk ju leverdis që të largoheni dhe t'i shmangni telashet? E bëjmë me ju tregu se s'na hasit qa menojnë. Ata si nuk na dun prej ka ka dale le qkojnë. Nëse s'do folish mirë ma mirë mos e hapa goj. Ta qifsha opinionin se asni nuk ta kërkoj. Kej not E bëjmë prej nati tan, e bëjmë për shokët e vërtet. Se kena original, e bëjmë për pishat.